шия наша жінка. І у Пискова помалюту! Куш малютат! Ну ким не кисну! Aktualisht unë jam kam dy klasa, dy kurse në shkollë, që kam një kurs në bachelor dhe një kurs në master. Të dy vitet janë në vit të parë. Është një vit i parë në bachelor që janë 14 student dhe një vit i parë në master që janë 6-7 student. I kam bashkuar bashk dy klasat dhe kam ndërtuar një gjë shumë ndryshe nga herët e tjera dhe shumë të veçantë, sepse një vajzë donte të mbronte diplomën, është për regji, teatri, dhe donte ta bënte me një pjesë koreografike mbrojtjen e diplomës saj. Unë gacmuam nga ideja, sepse quhet pjesa dramatike quhej Shëtitja e të verbërve. Sigurisht të verbërit nuk hecin, nuk kanë shumë veprime, po kanë dëgjimin, kanë ca element të tjerë të... Dhe të gjithë batutat që ishin në dramë, ne i kemi kthyer në lëvizje. Edhe kjo është e veçanta e kësaj shfaqje e do thoja, po është një veçantë tjetër që viti i parë i bachelorit janë student me shumë pasion. Edhe mua më vjen shumë mirë që pikërisht kjo klasë që në vit parë del në skenë, që në semestër parë del në skenë. Se skena është ajo që të mëson. Po ndete në sallë, nuk në skenë është komplet diçka tjetër, ti mëson si ndërtohet skenografia, si është kostumi, si bëhen provat, si është ndriçimi, muzika, si bëhen provat e lidhura gjithë bashkë, si janë këto gjithë komponentët e një shfaqjeje koreografike. Dhe koreografi po nuk i preku vetë që në shkollë këto gjëra, unë jam e këti mendimi, atëre nuk ka për të mësua si një nga shkolla. Se 1, 2, 3, 4, sot i mësojnë kudo, hap internetin, celularin, mësoje për mund koreografin i ku mbaroj. Është ideja ajo që të bën koreograf, mendoj. A ka një fjali, ose kyç, ose një tok fjalësh, që Kozeta Bakiu ju a thot brezit part studentëve, me cilën sapo kontakton? Unë bazën e kam ke sinceriteti, është sinceriteti për mua është gjithë shka, nuk duat më gënje njerin, unë nuk gënje njeri, dhe s'duat më gënje njeri. është në qikë, kjo është baza e gjithë shkaja. Pastaj, shprehen që e kam timen, them 99% janë punë dhe 1% është talent. Io son sicuro che per ogni goccia, per ogni goccia che cadrà, un nuovo fiore nascerà. E su quel fiore una farfalla volerà. Io son sicuro che in questa grande immensità qualcuno pensa un poco a me. No, mi scordo.
Kozerita, mirë se të gjetëm dhe faleminderit shumë që hape dyert e shtëpisë tënde, por njëkohësisht na dhe mundësinë të shndrohesh në personazhin e Arratisë së Peshkut të Kuq. Kisha dëshirë të hershme që të ishe personazh për shkak të aktivitetit të tënd të dëndur edhe shumë domethënës si koreografe. Edhe të komplimentoj për punën e deritanishme dhe që nuk heq dorë nga pasioni yt si artiste. Do doja nga që më ka bërë përshtypje shtëpia e kuruar me shumë finesë dhe shumë e këndshme, ta fillonim nga shtëpia. E kujt është shija këtu? Shija është një shije e të dyve, e imja dhe e bashkëshortit tim, i cili nuk jeton më momentalisht. Pikturat janë të gjitha pikturat e tia, por këtu ka edhe disa orendi të themi të familjes time, të cilat janë të vjetra, është një mangal, janë ca gjëra të tjera, është ai abazhuri që ka qenë i dhomës së gjyshit dhe gjyshes. Domethënë një gusto artistësh, themi, një shtëpi artistësh. Po është edhe komode, komode për të jetuar duke i pasur të gjitha gjërat, edhe të këndshme për syrin, por edhe komode për të ndjerë mirë. Sigurisht se ti është për mua shtëpia është e shenjtë, familja është e shenjtë, ky është mendimi im personal. Jo kushdo futet në shtëpinë time. Dhe ndërtohet në formë të tillë që ti ta ndjesh veten mirë, ngrohtë, sigurisht edhe me gjëra që ti i ke të zemrës, edhe të shpirtit të tuat. Duke vendosur të sotmen dhe nostalgjiken, pra duke si edhe gjëra që për fat i ke trashëguar, sa ndikojnë ato, Kozet? E tashmja ti jeton me të tashmen, jeton çdo ditë, jeton në çdo moment. Duhet hecësh me të dhe të jesh krah saj, sepse përndryshe pastaj ngel si ai uji që elbet në një vend edhe nuk mund të hecësh përpara apo të bësh një gjë të re. Nostalgjikja dhe e kaluara kanë vlerat e veta, sepse kanë vlera historike, kanë vlera shpirtërore, të themi, kështu që nuk mund t'i, janë të dyja të ndërthurura me njëra tjetërën, mendoj. Cili është këndi më i dashur për ty në këto momente që flasim, në gjithë këtë hapësirë? Po, këndi më i dashur. Çdo vend ka kujtimet e veta, ka nostalgjinë e vetë. Zakonisht ulemi atje me fëmijët, sepse ditëve djela, për shumë, shikojmë ndonjë film që e marim me qëra, ose që e blejmë dhe e shojmë gjithë bashkë. Pastaj është një këndë atje që zakonisht kur janë ditë të bukura, lexon ndonjë libër ose je në mendimet e tua. Këtu vehet ndonjëherë kompjuteri që ti e hap, që shikon, që shkreton. Domethënë në çdo vend ke menduar që të jetë nga një gjë. Pastaj pjesa më e madhe e ditës kalon në kuzhinë, se do gatuan. Dhe kjo. Në fakt të pyeta, jo vetëm për të përshkruar, po me mend posidhja dhe vendet, se ku do ulemi së bashku për të vazhduar intervisten. Unë mendoj ku të ulemi, ku të dëshironi juve. Shtëpia sot është e juaj. Zgjodha këtë këndë, sepse është një këndë pak sa ndryshe, me ornamente të familjes time, edhe për të folur për familjen time. Unë dua ta filloj nga gjyshi, Zyper Bakiu. Ky është një libër që i mat e ka botuar pas vdekjes së tij, edhe është libri i fundit. Gjyshi im ka qenë një njeri shumë patriot, mbaruar shkollën në Turqi, erdi në Shqipëri, ka qenë një ndër pedagogët mësuesët e parë të normale së Elbasanit, dhe pastaj është marrë dhe me shumë gjëra të tjera, me Fanolin, me qeverinë e Fanolit, i dënuar nga Zogu, po i falur dhe nga Zogu, dhe më thënë historira të tila. I dënuar nga regjimi, socialist,
domethënë, po shumë studioz me 7 gjuhë të huaja, sidomos turqishtën e vjetër dhe arabishtën, persishtën, i kishte të tijat, po dinte të anglisht dhe gjermanisht, italishtën po e po. Edhe për agitacion e propagandë ka për dy herë burg dhe ai dhe i vllajt që të dy vëllezrit. Mirë po, kur doli nga burgu, pasaj gjeti punë në bibliotekën kombëtare. Atje një drejtoresh ka shpëtuar i dha të kontrollonte të gjithë librat turqisht që ishin kush duhet të ruajtur dhe kush ishte pa vlerë. Edhe ka shpëtuar bibliotekën e Bushatajve, nga e cila edhe mori gjithë përkthimet për Sami Frashërin. Dhe aty bëri shumë libra të tijat, të cilat të gjitha janë botuar pas vdekjes së tij, sepse ne ishim e njohëm biografi, nuk mundeshim. Librat i ka botuar i madh Mentor Bakiu, shumë i apasionuar për punën edhe dorëshkrimet e gjyshit, të gjitha kanë qenë me shkrim dore, se në atë kohë teknologjia nuk ekzistonte. I madh ka punuar si arsimtar, nuk donte dot shkollën e lartë, sepse familja e tij ishte e përsekutuar, ndërsa mamaja ime ka qenë mjeke, hematologe, pediatre. Syt nga i ke trashëguar? Nga babi. Syt i kam, të tre motrat i kemi syt me ngjyra, po unë i kam syt më shumë nga babi, ndërsa motra ime e mesit, Mirjana, i ka më bëqell, ndërsa Berina Kokona, që ne unë punoj me të, është dajo në fakultet, në Universitetin e Arteve, po është për kostumografi, skenografi, edhe ajo i ka me ngjyrë, po ajo i ngjan më shumë mamit, është më shumë nga mami. E vizatuar me fjalë ose me lëvizje, cili ka qenë raporti yt me babain edhe me maman? Me babain kam pasur një raport të do të them shumë të mirë, gjithmonë kam pasur shok. Edhe sot e kësaj dite kam shok. Nuk e kam gënjur kur, kam treguar gjithmonë të vërtetën për çdo gjë. Për çdo gjë, çdo gjë. Ndërsa mami ka qenë më, do më thënë, unë temperamentin ekspresiv dhe impulsiv e kam nga babaj, ndërsa qetsin dhe urtësin e kam të mamit, do më thënë jam e përzirë, nuk jam ose kështu ose ashtu. Ndërsa me mamin kam pas një raport të shkëlqyer pas martese, e kam pasur kra, i kam besuar fëmijët e mi, prekem sepse nuk e kam më edhe. Në vëmë lindje, e çfarë përfaqëson për ty? Unë jam nga Tirana, jam e lindur, e rritur dhe me origjin. Dhe jam shumë krenare për këtë. Është qyteti im, i cili më ka tërhequr gjithmonë, edhe në ato momente që kur unë kam menduar që po iki jashtë dhe po mund të ndërtoja një jetë atje, përsëri Tirana për mua ka qenë foleja e pritjes, e dashurisë, e ngrohtësisë. Kështu që jam çik e lidhur, domethënë me një çik si shumë, mund ta thuash me zot lart. Çik, pak si shumë, pak si shumë. Jam krenare. Kozeta. Mbi emrin? Bakiu. Ditë lindja? 11 prill 1966. Vëmë lindja? Tiran. Shënja horoskopit? Dashi. Që do thot? Prisi kopes. I pari gjithmonë.
Dhe unë kam dashtje me pare gjithmonë. Çfarë pëlqeni dhe vlerësoni në natyrën tuaj? Qetësinë dhe sinqeritetin. Çfarë s'pëlqeni në natyrën tuaj dhe përpiqeni ta korrigjoni vazhdimisht? Impulsivitetin, dhe ka raste që nxitoj që të bëj një gjë dhe pastaj duhet të tërhiqem, po di të kërkoj falje ama. Kështu që di të kërkoj falje. Çfarë pëlqeni dhe vlerësoni në paraqitjen tuaj të jashtme? Sytë. Ka diçka që se pëlqeni, përpiqeni ta korrigjoni, keni hequr dorë? Shumë gjëra, po themi se kemi hequr dorë. Ato që s'na pëlqen. Stina që pëlqeni? Pranvera. Ju pëlqen më shumë dita apo nata? Më pëlqen të dyja, më dita sepse ka ngjyra, ka jetë. Ka nata është romantike, është hëna, janë yjet. Janë të dyja të ndërthurara. Muzika që të pëlqen? Më pëlqen muzika klasike, po më pëlqen edhe muzika e kohës. Më pëlqen rocku, po metali. Është një gjë shumë e vështirë që të them, po them se kam gusto të mirë muzikale. Romantika apo realiste? Jam romantike, po jam edhe realiste. Duhet të jetë njeriu me këmbë në tokë. Mendoj që të shikoj ku është dhe çfarë bën. Dialoguese apo meditative? Them meditative më shumë. Çfarë ju lumturon? Fëmijët e mi. Çfarë ju trishton? Më trishton kur shikoj njerëz që vuajnë. Më trishton kur nuk kam mundësi të ndihmoj dikë. Më trishton kur shikoj vendin tim që nuk hecën. Çfarë ju bën të qeshni me të madhe? Po këto qeshjet e mëdha kanë ikur tani, kanë dalë çik jashtë. Jashtë kohës, të themi. Nuk shumë rrallë qesh me të madhe, po kam një person që më bën të qesh. Hera fundi që keni qarë? Unë hera fundit që kam qarë kur më ka ikur mamaja, që kam qarë vërtet me shpirt. Çfarë është paraja për ju? Paraja është shumë dhe është dasgjë. Paraja si që vjen ashtu ikën. Nuk mendoj që unë jam shumë e lidhur me paran. Nuk e kam këtë natyrë. Po mendoj që është diçka që sot vlen. Ka pika të dobta të shpenzimit të paras, Kozeta? Këpucët më pëlqen. Cila ka qënë dhe mbetet një loj moto e jetës uaj? Të jem gjithmonë me këmbë në tokë dhe gjithmonë aty ku duhet, dhe e para dhe e sinqertë, e pastër. Stili juaj i veshjes? Sigurisht që më pëlqejnë fundet më shumë. Nuk i kam qef shumë pantallonat. Jam çik më fustanet. Ngjyrat e preferuara? Më pëlqen boshellja, po ka raste që më pëlqen dhe e kuqja. E kemi ne të shenjës së dashit dhe shkojmë roza, më pëlqen. Pjata juaj e preferuar? Oh. Mua më pëlqen gjërat krudo. Peshku, ke krudo, ke këto, kështu që është. To janë preferuarat. Pija e preferuar? Është një rak i lisi që më pëlqen shumë. Edhe vera e mirë, sigurisht. Çfarë pëlqeni dhe vlerësoni në një miqësi? Sinqeritetin. Çfarë pëlqeni dhe vlerësoni tek një mashkull? Burrinë, do thoja, tek një mashkull, po edhe zgjuarsinë. Çfarë pëlqeni dhe vlerësoni tek një grua? Shpirtin e saj, do thoja.
sepse në krat kanë shpirtja nëna. Në që fëse nuk je nën në ratë parë, atërë nuk je grua. Çfarë është dashuria për ju? Është e vështirë, ta them. Dashuria është ajo gjë që ty të më panë gjallë në çdo moment. Sepse mund them që ka shumë dashuri. Ti ke dashuri për dikë, ke dashuri për profesionin, ke dashuri për fëmijët, për familjen, për njerëzit e tu të afërt. Edhe këto dashuri ty të ndërthurura të gjitha bashkë të mbajnë gjallë. Kështu që është një gjë e madhe, shpirtërore. Frikrat e Kozetës. Frikrat e mia, unë kam ankthe, domethënë ka raste që më kapin ankthet e mia. Më kap ankthi për punën, më kap ankthi për fëmijët, më kap ankthi për gjëra të tjera që më ndodhin gjatë ditës, edhe ti i thur dhe i ndërthur në trurin tënd, në kokën tënd, apo që kam mësuar ta qetësoj veten. Cili është koncepti juaj për jetën dhe për vdekjen? Ne lindim, jetojmë, duhet ta shijojmë jetën, dhe unë kam shijuar, kam jetuar në çdo moment, kam parë të mirën dhe të keqen e saj, dhimbjen, dashurinë, pasionin. Edhe nuk kam frikë nga vdekja, kam zemrën plot, më të them. Ëndra në sirtar të Kozeta Bakiut. Tashi jam në një moshë, ëndra s'ka mo. Ëndrat e mia janë që të dy fëmijët e mi të jenë vetvetja, të jenë me një profesion të mirë, me një punë të mirë dhe me një shok në krah. Ose shoqë, djali me shoqë, vajza me shokë. Cilat janë ato motive që bëjnë Kozeta Bakiun të hapë sytë dhe të thotë po? Mirëmëngjes ditë, e dua dhe këtë ditë. Në ratë parë janë fëmijët. Në ratë të dytë, unë kam shumë pasion për punën. Puna më mbanë, më kam bajtur gjallë gjithmonë. Dhe por ka edhe persona të tjerë të dashur, të cilët ti i ke brenda vetes tënde, i ke në zemrën tënde, i konservon, i ruan me shumë kujdes, se ai qelçi që mos kriset dhe mos thyhet. Edhe kjo më bën që të hap sytë dhe të mirëmëngjes. Besoni dhe ku? Besoj në Zot, besoj në vetvete, besoj dhe ke tjetri, që në një pikë të caktuar. I doni njerëzit? I dua me të mira dhe të shijat e tyra. Se kështu duhet ta duash njeriu, mendoj. Lëvizja, baleti, koreografia, tashmë janë profesioni jetës suaj. Profesioni me cilin keni vënë emrin e mirë, i cili gëzon reputacion dhe sa përmendet, ka qenë e lehtë apo e vështirë ky rrugtim, Kozeta? Ka qenë e vështirë, shumë e vështirë, nuk është e thjeshtë, sepse unë vi... Jam ndërbresat e parë të koreografëve shqiptarë, të shkollës koreografike shqiptare, do thoja. Dhe mbi të gjitha isha femër,
edhe në kohën në të cilën dola si koreografe, ishte pak sa opinioni, mentaliteti, kështu që të duhej shumë punë që ti ta thyje këtë mentalitet, ta thyje këtë opinion, edhe të ti tregoje të tjerëve se çfarë dihet bëje nga ajo shkollë që ti kishe mësuar. Përse zgjolle baletin, lëvizjen, koreografin? Unë kam qenë apasionuar për baletin që fëmi, kërceja në përshpi, halla ime më shikon edhe më qonë në Pallat Pionierve, ishte Pallat Pionierve në atë kohë. E ka qenë Zysh Lili dhe Leila Ostreni, cilat punonin atje. Dhe Zysh Lilaja një ditë më merë për dore dhe më qonë në opera. Atje dhe mua më shikon në Zoica Hargjo dhe Mukadese Rebara. Sigurisht ke ajo dhoma atyre më duk faqe bukur në atë kohë, e shumë e çuditshme, puantet, ishin, i kisha parë në televizor nga Carla Fraci, po të shifje dhe Alvivo ishte gjë tjetër, e fëmi shumë, dhe i them halës këtë gjë. Në atëre, hala, thot, pse mos të vazhdoj, për qërsa kjo është e talentuar të vazhdoj. Fati ka qënë që bëshin aksionet në atë kohë, dhe mjekësia, që ishte mami mjeke, e bën me operën, dhe ishte Miltiath Papa. Dhe Miltiathi më shikon, edhe në atë fushën me grurë, më thot mua, bëjnë qik së përkatën, edhe unë bëjnë së përkatën, bëjnë qik urën, dhe se isha mësuar në Pallat Pionierve. Edhe i thot mamin që kjo është e talentume, dhe është gjyna, thot mos ta fusësh, mos ta vazhdoj, kështu ka qënë fillimet e mia. Nuk mendoja kur që do bësha koreografe, asë një herë, nuk më ka shkuar në mundje. Isha e pasionuar dhe dashuruar mbas baletit klasik, mbas Carla Fracit, por isha dhe e pasionuar mbas Rafaela Karras, që ishte një ëndër kancionisimat në atë kohë. Ishin, për mua ishin shumë. Edhe kështu që jam ushqyer me këto dy gjëra që në fëmirin time. Pastaj... A ka njerëz të cilëve i e mirë njohës që në një moment të caktuar në një farë mënyre të dhanë drejtimin e duhur? Në ratë parë drejtimin e duhur më ka dhe Miltiath Papa, të them të vërtetën, sepse Miltiath duke qënë vetë i prekur politikisht, i thonë të babet që është gjunaf ta që është në opera, nuk do kërcej kur në rjeshtë parë, do jetë gjithmonë rjeshtë fundit. Edhe po ta shojnë, do thonë kush është ajo atje dhe do t'i bëjnë një që gocës. Kështu që është e mira ta që është në shkollën koreografike, që ishte hapur në atë kohë. Edhe mua më shikon Skënder Selimi dhe më pëlqen shumë. Unë qaja me pikë të lotit, se toja nuk dua unë të shkoj, unë dua të kërcej në opera, pse unë për qaj e bëra shkollën. Po pastaj gradualisht u binda dhe kështu që u mora i drejtim. Pastaj njerëzit që unë jam mirë njohëse, vit pas viti, brez pas brizi, kanë qënë të shumët. Në ratë parë pedagogët e mi, duke filluar që nga Luani që na jepte mësim atje, Skënderi i pari, domethënë që na ka dhënë bazat e koreografisë, Miltiadi që në çdo moment të ngacmonte me atë karizmën e tij. Pastaj një shtytje e madhe, domethënë kanë qenë shfaqjet e para mbas viteve 90. Të cilat duke fillu që nga Miss Albania dhe ka qënë Grabocka e para, pastaj Agronalia, por me gjithse unë nuk e kisha Panajotin pedagog direkt timin. Panajoti kishe një natyrë të veten që atë që e pëlqente ai e vlerësonte, edhe mua më ka vlerësuar në disa momente të vetat, në disa raste, dhe mua më duke çudi shumë e madhe, sepse unë kam qenë çik e tërhequr nga Panajoti, se nuk i donte të shkurtra, duke qenë e shkurtër, unë qifesha, se nuk i dilja për para. Edhe më pajmond në 95-ën, kur bënim rrethat 12 javë në Hollywood, ka qenë vjen dhe bashkë me një shokun tim, Donald Martinin, edhe futet dhe thot,
Moj çup, thot, ç'është kjo, thot, skenë, kjo, ti duhet të insistosh për skenografin, thot, ti duhet të ishte skena e madhe, po në televizor, thot, çudi se del shumë e madhe, thot, si ka mundësi. Dua të them që ai vlerëson të artistin, edhe ti her pasere mëson nga këta njerëz që janë kolosët e koreografisë. Mirë njohëse për element të caktuar, për momente të caktuara, por këmbgulse për të krijuar fizionomin tënde, për të qenë Cosetta Bacchio. Si e ke mbritur? Unë jam natyrë që dëgjoj. Dëgjoj shumë, sepse ti vërtet ke diçka brenda vetes që do ta nxjerrësh dhe ta ke një mendim, ke një ide. Nëse kjo ideja jote nuk përputhet me idenë e regjisorit, me idenë e personit që ti punon, me elementin që të ke që do ta interpretojnë këtë pjesën tënde. Domethënë ka një ndërthurje të un them që gjithmonë që koreografi është midis dy zjarresh. Është midis atyre që regjisorit dhe që të japin punën, po edhe midis balerinëve, të cilët do të interpretojnë gjën tënde. Dhe ti nëse nuk je bashk me të dy palët, domethënë nuk do arrish kurrë të bësh gjë. Sado i talentuar të jesh, sado i aft të jesh. Duke qenë kështu që ti duhet të ndërthurësh këto idetë tua me idetë e regjisorit. Unë kam pas bashkëpunime të jashtëzakonshme me Pali Kukën, me Ardit Gjebren, cilat në fillimet e këngës magjike kanë qenë pjesë e stafit edhe kanë qenë shumë të bukura, sepse ti ishe një tokë me ta në çdo moment dhe ti rrifje mendime, ti kishe një ide, ata kishe një ide dhe u thurte, u bënte një gjë e madhe. Kështu që nuk... Nëse do të ndalonim pak sa tek ajo çfaqe e parë, që ti e mbanë si të parë, për të mbritur të kjo çfaqe me cilin po punon tani, çfarë ka ndodhur në këto dy kohë, në këto gjithë kohë? Janë dy kohë shumë të ndryshme. Do më thënë, unë, tek unë ka një dyzim. Do më thënë, kush është dyzime? Unë gjithmonë kam dashur të krijoj dhe kam krijuar, por nga ana tjetër kam dashur të jem dhe pedagoge, mësuse. Fillimisht në shkollë baletit dhe pasaj më vonë, sot jam në Universitetin e Artit. Ka pas një periudhë kohë që unë kam shkuar në opera dhe mua më mungon të pedagogjia, dhënja, mësim dhënja. Edhe kështu që kjo ka qenë arsyeja që ika nga opera dhe u futa në akademinë atë kohë dhe sot Universiteti i Arteve. Kam shumë dëshirë të jap nga vetja të rinjve. Kam shumë dëshirë që ata të bëhen më të mirë se unë. Jam shumë krenare kur i shikoj që ata bëhen vërtet më të mirë se unë. Dhe se është ajo shpreha që nxënësi ja kalon mjeshtrit. Nëse ke arritur këtë, atëherë je realizuar, mendoj. Cosetta, nëse do t'i bënim një parakalim të shpejt të arritjeve të tua, të çfaqeve të cilat të kanë thënë edhe suksesin, të kanë bërë të ndihesh mirë. Mirë me veten, po mirë dhe me publikun. Ku do doje të ndalonim? Faqja e parë si krijuese, si koreografe ka qenë ke Miss Albania, që unë çova një punë time, pa e njohur se kush ishte Vera Grabowska, absolutisht jo. Mora vesh që të kërkonin një numër artistik modern. Edhe kisha sa nxënës të mi, hajde bëjmë me shumë pasion të gjithë. Marr një djalë që ka qenë Ilira Avdyli jashtë shkollës baletit, sepse i kisha parë që ishte shumë i apasionuar, shumë modern, sepse unë atë kohë merja pjesë dhe kisha ndërtuar të gjitha i robin në shkollat e mesme të Tiranës, një histori komplet tjetër, dhe e kisha parë Ilirin edhe e marë dhe e fusë në këtë numër koreografik. Emocionet ishin tjerë zakonshme, sepse ti shkoje drejt të një të panjohure, do më thënë, gjërë në atë kohë, kishte vetëm balet klasik, dhe ti ishe drejt në një vënd dhe ishin emocionet, do t'a pëlqej, si duket, si duket, se kishte nga ato dhe të thonin që
Mos është shumë moderne kjo gjëja, mos do mas një 2-3 vjetësh të dali. Dhe thoja, po pse mas 2-3 vjetësh? Ku e di ti se çka do vim pas 2-3 vjetësh? Do të thon kështu, ndërsa sot ti e di se ku shkon, ku je. Është tjetër gjë, je ke thyer ca opinione. E din se kush është Kozeta, e din ça dit po i Kozeta. Edhe kur ti bën diçka, domethënë presin që të jesh në të njëjtin nivel ose pak më lart. Kështu që di se ku shkon. Ndërsa në atë kohë nuk dije ku shkoj. Të kujtohet emocioni i pranimit? I pohimit. I po, o ka qenë shumë shumë i madh. Pastaj emocione kanë qenë ke 12 vallëzimet, pa një shtum që un shkoj si misi me era anagnostin edhe e kisha gjetur partnerin Donald Martinin që i kisha shok që të kërcenin të dy bashk dhe kur filluan të bëhej mambo që ishte kërcimi i detyruar, në më thënë agronim shikon edhe thot po pse më thot mua ti s'kërcen vet edhe ashtë presor ka me ishdor nga kjo do më thënë nuk e kisha mendimin që do futesha dhe kam punuar me partnerin tim Artur Ostreni që kisha 4 vjetë që nuk e tako, do më thëmë që nuk kërcenim më me njëri tjetrin sepse unë isha në shkollë të lartë, Arturi ishte në atë kohë në opera, kështu që nuk na puqeshin rrugët për të kërcyer. Edhe kemi punuar bashk të dy me dy erë të mbyllura dhe për erë të parë na ka parë e shoqja e tia, se Arturi ishte i martuar Lina, po unë e njifja e kishim shoqe dhe Lina na dha vlerësimin si spektatori i parë që ju vleni. Dhe kështu futëm në konkurim, do më thënë, sepse ishim me shumë dyshime të futeshim apo mos futeshim, sepse të gjithë ishin poshtë moshës tonë, do më thënë, ne ishim më të mdhejtë. Po që doli me sukses, doli mirë, unë u futa me idenë të thyej një opinion, do më thënë, nuk u futa me idenë që të fitoja, me gjithë ishte konkurs, doja të thyej një opinion dhe thyva opinionin. Dhe të realizohi një dëshirë tënde në të vjetër. Një dëshirë timen për të kërcyer, po. Pastaj kam kërcyer dhe në disa raste tjera, më bë kështu si e natyrshme kjo gjë, gjërsa vendosa që nuk do kërcej më. Ka qenë vendim i lehtë për ty, ndoshta ta marrësh që nuk do kërcej më? I lehtë ishte, sepse unë e kisha ndarë mendjen që s'do kërceja, nuk, kështu që nuk ishte vendim shumë i vështirë. Ndaja më shumë stafet se sa që faqet. Më thënë stafet e para, kur unë isha vajzë akoma në fillimet e mia me Vera Grabockën, kur punoja me të, isha më shumë në rolin e nxënëses se sa në rolin e, më thënë, potencë me këmët e tua, etjere, etjere. Më vonë pasaj kam punuar me Gjebren që kam pas një bashkullim të shkullqyër si në Telebingo dhe në punë të tjera mbrapa dhe do të thoja që është një ndër miqtë e mi më të mirë që e veçoj si artist, si njëri që të vlerëson, po dhe si mendim artistik që të jep, do më thëmë të ka një nuhatje televizive të jashtëzakonshme, do të thoja.
Pastaj është një punë tjetër që unë bëj me studentët, që do ta ndaja me breza. Brezat e parë ka qenë Gerd Vaso, Nada Hoxha, Elona Nalbani, Dion Gjinika. Noldi, jo, kanë qenë në një klasë, këta kanë qenë në një klasë dhe kanë qenë në klasa e parë që unë kam marrë si pedagoge dhe i kam nxjerr koreograf. Ezdalini dhe Ola, në më thënë, por që unë i kisha dhe balerin ndërkohë, kështu që çdo koreografi që bëja dhe i shpjegoja, në më thënë, si bëhet, kjo bëhet, kështu, kjo bëhet, ashtu. Edhe kam pas një bashkëpunim shumë, në më thënë, ata kam qënë më shumë shokë se sa pedagoge, ta quaj. Kemi pas një bashkëpunim tjetër, pas e kam pas një brez tjetër, ku me ta kemi thyer opinionin në akademin, në atë kohë se ishte akademia, Isida Mollaj Meri, Ilda Rapo, Endri Nebi, që kanë qënë Besi Skuraj bashkë me Fationin, që kanë qënë në një klasë, Romina, të gjithë janë personajët të cilët sot janë në punë, janë në tregë, dhe mua për këtë mbëhet qefi, se kur studenti gjenë punë, atërë të tregon që është i aftë. Do më thënë ti i ke dhënë diçka. Nuk ka dalë dhe si të ke thyrë dhe të ke dalë nga shkolla. Me ato kam bërë punë të mirëfillta si pedagoge dhe kemi bërë muzikal, kanë qënë një klasë me një pasion të jashtëzakonshëm për punë, se ne çdo e marim në vit të parë klasën dhe e qojmë gjërë në fund, do më thënë gjërë sa marim diplomën dhe pas e marim brezin tjetër dhe varet të qëllonë se qarë brezit të bje. Kështu që punët janë dy gjëra shumë të ndryshme dhe shumë të bukura, do më thënë që ti punon prap me pasion dhe me dëshirë, po në qovë se në televizion ti paguash, këto e bën me pasion vërtet se me rogën dhe kaqë. Të dish, të transmitosh tek studenti pasionin, përveç asaj që është sakta, leksioni e tjerë, po të transmitosh pasionin, a mrihe? Unë më shumë do të thoja, ja, i fal anën njerëzore, sepse duke ndetur me të, ti futesh në problemet që ata kanë, futesh në sjelljen që ata bëjnë me shokun, me shoqen, me sjelljen që bëjnë me ty, me sjelljen dhe marrëdhënien që kanë me një pedagog tjetër, dhe ti në një lloj forme i edukon dhe i mëson. Në radhë parë je nën, je prind për ta, sepse balerinët shpine kanë hotel dhe mund janë jashtë gjithë kohës, sepse bëjnë shkollën, do shkojnë të punojnë në një televizion, pastaj doli një punë tjetër që të kërcejnë që të fitojnë 5 lekë, vinë ke ty, ta qajnë halin, të unë si t'ja bëjë, se kështu serta sot në prova, do më thënë, më shumë je prindë njëherë, pastaj je koreografi, mësusi. Po, juve, çfarë merrni nga ato? Nga breza që ndrohen, nga breza që lëvizin, duke i falur ti lëvizjet. Është e vështirë, është e vështirë se çfarë merr. Po merr entuziazmin e tyre, merr rinin e tyre, gëzon ato që ato përfaqësojnë, pasionin që kanë. Megjithëse ky brezi s'ka shumë pasion. Se shprezi internetit, më shumë rrinë me celular në dorë, ka rasti që unë ja heqë nga dora, sigurisht jo në orë të mësimit, po. Po që merë dhe ti nga ta shumë. Përveç të gjithave, unë mendoj që merë mirënjohje që më lidhet ndoshta me vones, të kanë surprizuar me mirënjohje të tila, Kozeta. Ndoshta vite në momente caktuara. Po, herë pas here ti surprizohesh me mirënjohjen, sepse të del dikush që ti se ke menduar kurrë, domethënë që edhe kur thotë që un kam marr prej teje, atëherë vërtet ti gëzohesh, kënaqesh. Po ke dhe persona që ti ke mbajtur dhe vritesh, sepse i ke mbajtur shumë afër, ke pas besim këta, në më thënë, i ke ndimuar, ke dhënë shumë nga vetja, edhe të kthehet në një bumerang tjetër, edhe ajo pas ta ajo është që ti vritesh shumë shpirtërisht dhe thua pse. Po,
Kështu është jeta, me të mira dhe të vetat. Cili është për Kozeta Bakion fati të qenit artiste? Në Shqipëri është pak e vështirë të thuash fat që t'jesh artiste. Është pak e vështirë sepse mendoj që artisti në Shqipëri kur nuk vlerësohet ashtu siç duhet. Kjo është e para. Ne mendoj që ne kemi qenë një brez që kemi dhënë shumë, por nuk kemi marr atë që ne kemi dhënë. Një brez që kaluam tranzicionin, pritëm që të ndryshonte shumë arti, por nuk u bë gjë për artin. Kështu që është pak e vështirë të thuash, por ti ke kaluar një jetë të bukur, një jetë të këndshme, mbase jo me këto trazirat e edhe ankthet e papunësisë e tjerë e tjerë, do më thënë që mund t'i ketë një familje tjetër apo dikush tjetër, dhe ke shijuar dhe ke marrë më të mirën e kësaj Shqipërisë tonë. Plus emocioneve. Plus emocionet, po emocionet janë gjithmonë. Po emocionet i merë çdo artist në botë. Po në qoftë se ai në botë, edhe shqiptar, flasim dhe një artist shqiptar në botë, ka marrë emocionin, është paguar, ka marrë vlerësim dhe këtu. Ndërsa ne kemi ndetur këtu, kemi sakrifikuar shumë, kemi dhënë shumë nga vetja, emocionin sigurisht i e merë, sepse kur të e merë nga populli, po jo nga ai që duhet të të vlerësoj. Dhe kur vjen puna ati nuk e vlerësimin, as pagesën. Do më thënë, këto janë dy gjëra që janë me minuse shumë të mëdha tek artistët shqiptarë, do të thoja. Është vërtet, jo. Është vërtet. Megjithatë, ju nuk ishni dorë. Çfarë ju bënd mos ishni dorë? Kur të pysë ty, Kozeta, kam pyetur dhe një pjesë të artistëve të tjerë. Shiko, është kjo që ti gjithmonë të mban gjallë një ide e jotja që diçka ndikur dhe diku do të ndryshoj dhe ti do të bësh ca artistë të tjerë si vetja. Që të luftojnë, që të këmbgulin, pavarësisht se zgjedhin të jetojnë këtu apo zgjedhin të jetojnë diku tjetër, pavarësisht se zgjedhin të punojnë në një vend shtetror, në një punë shtetërore apo të hapin diçka të veten private. Kjo pak rëndësi ka në një televizion apo në teatr. E rëndësishme është që ti ushqen ca artist me forcën dhe me kurajon që me shijen që ti duhet të luftosh, duhet të punosh që të arrish diku, që me punë t'ia thua, t'ia përplasësh tjetrit në fytyrë dhe ti thuash unë jam ky. Sepse pa punë jo, nuk mundesh, domethënë me. Po këtu që ne me ka dhe bryla sigurisht. Edhe tek ju që dilet në skenë. S'ka, po. Në fakt e kisha në mend të të pyes për egon artistike, të cilin ma merr mendja që çdo artist e ka, dhe ku ndryshon ajo egoja artistike nga ajo egoja për të qenë me çdo kusht, pavarësisht në meriton apo jo. Shiko, ka ego artistike pozitive, të themi, dhe ka ego artistike negative. Egoja artistike pozitive është që të shtynë ty të shkosh atje ku duhet, të bësh një gjë ashtu si që duhet. Por, kjo egoja të frenon edhe që ti të dëgjosh tjetrin. Do më thëmë mësua që unë jam e mira dhe kaqë. Dhe kjo ego të bënd ty që të ecësh për para dhe të jesh akoma në trek, themu, në nivelin e dur artistik. Egoja negative thua, unë jam ky, jam më i miri, s'ka më të mirë se unë, dajtë me më pafshim, do më thëmë ti s'dëgjon, më asin gjë. Por kjo të shtynë dhe të bësh gjëra tjera që janë pisliqet dhe prapa kuintave, që themi neve, që të shtynë që të kapësh dikë, atë që unë nuk e bëjt do, dhe s'kam për ta bë kur, në të një jetën time. I ke vuajtur? E vuaj edhe sot e kësaj dite, se ka plot. Kozeta, si lind një tablo koreografike? Ka më shumë mendim? Ka më shumë talent?
ka një shkëndim magjike krijimi. Është në radhë të parë, domethënë varet se për çfarë do ta bësh ti atë punë që nis. Sepse janë është koreografia është shumë e gjerë, shumë e madhe, është ti ndryshe duhet punosh për televizionin, që unë e kam pas fat që të punoj, dhe ndryshe duhet punosh për skenën. Të jesh në një skenë të madhe, janë dy gjëra komplet të ndryshme, nuk kanë lidhje absolutisht me njëra tjetrën. Për televizionin ti duhet dish ku janë pozicionuar kamerat, çfarë lloj shfaqjeje është, si do ta ndërthurosh, çfarë tematike ka, si ka tematikë argëtuese apo ka, domethënë aty pastaj lidhin, se mund të jetë kabare, mund të jetë një gjë tjetër, domethënë se ti do ta drejtosh koreografinë tënde në atë prizëm. Por skena e mëdhaja është komplet një gjë tjetër, sepse me punët për shkakun që un kam bërë me studentët është në radhë parë duhet të jetë mendimi, duhet të jetë ana regjisoriale. Prandaj thohet një koreograf është dhe një regjisor i mirë. Duhet të dish shumë mirë të njohësh lëvizjen skenike. Duhet të kuptosh nga skenografia, duhet të dish nga kostumografia dhe të gjitha këto gjëra të ndërthurëra me njëra tjetrën janë shumë të vështira sepse edhe kur ti merë dikë tjetër, duhet ta drejtosh dhe t'i japësh mendimin tënd, duhet ta bindësh, që të bëj dhe të ndërtoj atë gjë në shërbim të asaj ideje që ti ke. Muzika, do më thënë ka shumë gjëra bashkë, do më thënë sigurisht një çfaqje e madhe do shumë të tepër punë, se sa një numër koreografik 3 minuta, se zgjedh një këngë dhe hecën në bazë të muzikës, hecën në bazë të elementit. Unë për shumë kam kriju gjithmonë në bazë të elementit balerin që kam pasur. Por unë nuk krijoj dot mbi një balerin që nuk e njoh. Të e kam shumë të vështirë. Kjo më ka karakterizuar gjithmonë. Duhet t'i njoja karakterin dhe ndërtoja mbi bazën e atij karakteri që ai kishte. Nuk bëj dot gjëra, do të thonë, i kam çik krimtarin shpirtërore, nuk i kam gjërat robotike, të them. Edhe nuk e bëj dot atë gjë. Si është Kozeta gjatë procesit krimit? Jam çik e egër. Jam çik e egër edhe. Po, ka dhe momente që ti do jesh e butë dhe i merr me të mira, po pastaj kur vjen ai kulmi që ty ja ke thënë 10 herë dhe nuk e ka bërë, atë të kërcen nervi dhe të shpërfytyrohesh, kthehesh në një gjë tjetër, domethënë, mbas edhe në një përbindësh. Po, pas qetësohesh e përqafon, takohesh normalisht. Në këtë punën tënde krijuese, po që është dhe bashkëvepruese, e ke më të lehtë duhesh punosh me femrat apo me meshkujt? Çuditërisht, unë gjithmonë, të gjithë vuajnë koreografët vuajnë për meshkuj. Gjithmonë, unë nuk kam vuajtur kur për meshkuj, unë kam vuajtur për femra. Gjithmonë kam pasur meshkuj të mirë në trupën time, do më thënë balerin, po them, për të mirë. Interpretues të mirë, me figura artistike shumë të bukura. Femrat, edhe i kam pasur, edhe si kam pasur, sepse në base është kjo që unë kërkoj karakterin, edhe kur ti kërkon karakterin, atëre është në qike vështirë ta, do më thënë ta shofësh vetëm si një figurë për ta shfrytzuar, do më thënë, për bukurin që ka. Përsa janë shumë të ndryshme zgjedhjet e balerinit për televizion dhe zgjedhjet e balerinit për në skenë. Në skenë do forcë, do vujut, themi ne, do këllqe. Televizioni kërkon një gjë tjetër, do më thënë, t'jesh më i bukur, më ekspresiv, më elegante, vajza, do më thënë, të gjata, të holla, pa jo e gjata, është shumë e vështirë të punosh, sepse duke qënë shumë e gjatë me zi, organizohet në padjeshka, në kështu që janë shumë gjërë, është shumë e ndryshme. Ndërsa në skenë, pastaj, do forcë, do potencë. Skena është gjë tjetër komplet.
Në fund të fundit ka një qëllim, edhe koreografia Kozeta Bakiu. Pra, do të jap mjeshtri, do të përcjell emocion, apo të gjitha bashkë, cili është qëllimi i çdo çfaqeve, qoftë në televizion, qoftë në skenë. Nuk po flas për pjesë të caktuar, por në fund të fundit cili ka qenë dhe vazhdon të jetë ajo që kërkon Kozeta nga vetja, po për ta përcjellë te është mendimi, në radhë parë është mendimi. Unë them në qoftë se një spektator, kushdo ose telespektator ikën pa një mendim ose pa krijuar një ide, atëherë s'ka kuptuar asnjë gjë. Domethënë ka parë një thjesht një gjë divertyse dhe kaq. Domethënë, ndërsa kur ti ikën me një mendim, kur ngresh dhe mendon për ato ose me një lloj kënaqësie ose mjafton që tush u kënaqa, domethënë kalova një orë të këndshme në skenë dhe ose në televizion, aha që ka interesant, atëherë po ti ke thënë diçka. Çfarë do lloj gjëje qoftë ajo? Të kujtohen komplimentet dhe komentet që të kanë lënë gjurmë lidhur me punën tënde. Po. Shumë. Shiko, në basë çdo pune që ti bën, qoftë televizive, qoftë artistike në skenë, ose tani që unë punoj me studentët, komplimentet janë të ndryshme, por kur ti e ndjen veten të kënaqur, ose që thonë, ah, bravo, kse radhe, ke bërë gjë të mirë, të bukur, ose ke pasë, së që, në më thënë, nga të smime që nuk të ka hecur mirë puna me dikë dhe ty të del një punë e mirë, e për shumë unë nga motrat, ato i kam të dyja vlerësuset dhe gjykuset më të mira, do të thoja dhe në që se ato më thonë që ishe mirë atërë vërtetë, më thonë gjithmonë vërtetën dhe ato pyes, të tjerët nuk i marë shumë të qëna komplimentet, janë sigurisht vlerësimi nga një kolegë është tjetër gjë, po të qona marrë fjalët e motrave të mia, qoftë Berit, qoftë Milës. Do të të ftoja që jo me lëvizje, sepse nuk do t'a vë këtë kusht, po me fjalë të më bëje një portret të koreografes Kozeta Bakiu. Tani, nëse ke më të lehtë me lëvizje, e zgjidhe. Karakteristike, pasionin, shijen e mirë për gjërat, idenë, zgjuarsinë, dhe unë them antenat e ngritura në çdo moment. Përqendrimi i vëmendjes, përqendrimi skenik, është këto janë gjërat që duhet t'i kem dhe i kam në çdo moment, domethënë nuk ikin asnjëherë, po mbi të gjitha është sinqeriteti, pastërtia. A të ka ndodhur ndonjëherë që të thuash pse u lidha me këtë lloj profesioni? Të ishë ndjerë penduar? Nuk e besoj, por? Jo, nuk është, jo, nuk më ka ndodhur, po kam dashur të kërcej, të jem në, do më thënë, në teatrin e operës dhe baletit, një gjë që nuk ka ndodhur iku. A i është një pasion i thyer, që të kërceja në atë skenë. Po, jo se s'kam kërcyer në atë skenë, po nuk kam bërë një çfaqe të mirë fillt baletit, do të thoja, dhe pastaj, kur mora rrugën e koreografes, nuk kam pasur më dyshime. Në një farë mënyrë, është profesioni i të sonde? Po, mendoj që po, mendoj që ky. Dhe po prap po të rikthehem, po prap këtë do bëja. I can wait another day until I call you. You've only got my heart on a string and everything a flutter. But another lonely night. Jemi këtu pranë pikturave të gazit për të folur për të, po dhe për atë pjesë jete të kaluar bashkë. Si ka qenë njohja, lidhja dhe jeta juaj, Kozeta?
Njoja ka qenë, sigurisht e njeheshim që në shkollë si personazhe, si fytyra, por nuk kemi pasur lidhje në shkollë. Lidhja jonë ka filluar mbas si të dy ishim në punë, të dy ishim të kompletuar në profesionet tona. Unë isha koreografe, Gazi ishte piktor restaurator, punonte tek monumentet e kulturës. Ka qenë një njeri karizmatik, shumë gazmor, po dhe ironik, po një ironi shumë e hollë e tia. Unë njohëm në një nga këto partit që bëheshin atë kohë, unë njohëm. Ne njiheshim, po u takuam, u ritakuam të themi, edhe këshu nisi si padashje, du më kjo. Vendosët jetonit bashkë? Vendosëm të jetonin bashkë, unë i kam bërë në një vit fejes, martes dhe lindje të vajzës. Kam qënë, më brënda, unë kam qënë 30 vjeqë në atë kohë, më nga si ishte 32, dhe vendosëm të jetonin bashkë. Më vonë kemi bërë celebrimin e këto historit e tjera, bëm dasmat tona kanë qënë shumë të bukra, qofte imja, qofte e Gazit, shumë të veçanta. Ka qënë një jetë artistësh, të theme. Unë me pjesën ti me artistike, a i me punën e ti artistike, po prapë do të quaja, pa mërësi se kishte këto. Kemi lindur dy fëmijë, që të cilët unë jam krenare, që kanë dhe nga mame dhe nga babi i tyre. Kjo ka qënë jetë ajon. Si gjdo familje ka pas momentet e tjerë e sajtë të vështira, por momenti më i vështirë ka qënë smundja e tia, kur a ju smurë, sigurisht unë lash gjithë shka, u tërhoqa nga televizionet, u tërhoqa nga puna në një lojsenci, kam pas përkraje shumë të madhe, qoftë nga dekani, qoftë nga rektori, të cilët më lejuan që unë t'i shërbej dhe të qëndroj pranë ti, sepse më bëm dy operacione, nuk i bëm këtu, po i bëm në jashtë, në Itali. Dhe do të them që, pa mërësi se e dinte që nuk do t'jeton të më, në më thëmë, kjo e ditura që ti ka dhe të mirën dhe të këqia të veta, do të toja, sepse e di dhe ti ndahesh nga të gjithë, dhe ti bën, ndahesh nga kjo jetë edhe je koshjent për atë gjë që të pretë ose që do ndahet. Më bjen ke që ishte shumë i ri, në më thëmë për moshën, ka qënë thjesht 27 vjeqë, edhe kjo është e vështirë, sepse nuk i gëzoj fëmitë, në moshën më të bukur të tyren, po i latë të vejqëll, vajza ishte në klas 8, djali ishte në klas 7, një periud shumë e vështirë. Do të thoja që është e vështirë për një nënë në Shqipëri që të rrisi dy fëmijë vetëm. Nuk mendoj vetën time, sepse unë thash ne kemi qënë gjithmonë një familje madhe dhe unë kam pas për kraje prindrit e mi dhe motrat e mia në këtë gjë. Po kur mendoj gjitha ato nëna që janë vetëm, që nuk kanë një punë, që nuk kanë këtë lloj ngrohtësie dhe mbështetje, mendoj që është shumë e vështirë. Ta mbash prezent një njeri që të mungon shumë edhe që është krahu i bashkulltimit të jetës. Prezent unë e mbaj me pikturat e ti, me punën që ai ka bërë, sepse Gazi ka pas shkruajtur edhe i jepe shumë, ka bërë libra, ka botuar libra, ka shkruajtur në për gazeta, do të thënë ka punë të ti prezente, ka akoma dorëshkrime dhe unë ja kam lënë fëmijëve që të meren më vonë me gjithë punën e ti, që ta ndjejnë babajnë atyra.